Fiorentina nuk e haron dot Olsin, fotot tregojnë gjendjen e saj. Të gjithë jemi dëshmitar sa shumë e donte Fiorentina Olsin, aq sa gjatë qëndrimit në shtëpinë e Big Brother, për hir të dashurisë, i fali edhe gabimet që ai bënte duke ngacmuar vajzat e tjera. Edhe tani pas ndarjes duket se Fiorentina nuk e haron dot Olsin, dhe këtë e kuptuam nga një detaj në foton e saj. Ishbanorja ka publikuar në Insta Story një mesazh që i ka shkruar një fans, ndërsa poshtë postimit vumre se Fiorentina ka ruajtur fotot me Olsin në celular. Po citojmë fjalët: "Je më e mira, je shumë e bukur, je yll fare, të duam shumë, jemi fansat e tu. Je më e mira, e mrekullueshme, je perfekt, je çdo gjë, të duam shumë." Ndryshe veprojnë vajzat e tjera, që pas ndarjes, me njëherë fshin fotot dhe çdo gjë tjetër që mund ta lidh me atë person.